Ju njohim edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Shpëtohet një turist nga Kosova në Alpet e Shqipërisë. Ai ishte bllokuar nga rreshtit të dëborës së bashku me dy shokët e tij në bjeshkët e Debërdollit teksa u dëtonin me motor dëbore. Fillimisht ishin emergjenta civile të Kosovës, të cilat lajmëruan autoritetet e Shqipërisë. Pas disa orësh kërkimi në vendin e quajtur Ura e Pojanës, u lokalizua turisti që kishte mbetur i bllokuar pasi dy turistët e tjerë kishin arritur të dinin në zonën e Kosovës. Rreshtit e dëborës kanë shkaktuar vështirësi në disa qarqe të vendit. Disa segmente rrugës si Kukës Shishtavec, Bajramcuri, Valbon dhe Kukës Bushtric kanë qenë në trysninë e rënës së gurve dhe inerteve. Në bashkinë e Kukësit janë ende të bllokuara rrugët e njësive administrative A, rën Zapo dhe Kalis, po ashtu papunohet nga bashkia Has për hapjen e rrugëve të fshatrave Nikoliq dhe Vllahen, si dhe rrugën që lidh fshatin Gjinaj me fshatin Domaj. Nga qarku i Shkodrës, prefektja Majlinda Agon ishte në teren në zonat problematike si ato të Iballës dhe Fusharzit, ku fillimisht u shpall gjendje jashtëzakonshme për shkak të rreshjeve të dendura të dëborës. Angoni tha se situata paraqitet më e qetë dhe se pavarësisht se Iballa dhe Fierza dhe disa fshatra të tjerë janë ende të bllokuara, familjeve u janë dërguar paka ushqimore dhe ndihma të tjera, ndërkohë theksoi se po punohet për normalizimin e plotë të situatës. Rrugët nacionale për fat të mirë janë të hapura, sepse nën kontraktorët kanë vazhdu kontratat që kanë të lidhuna me autoritetin rrugor dhe janë të bakë riposin e rrugës. Nuk munguan dhe kritika ndaj bashkive për masat e marra në zhbllokimin e rrugëve. Në fillim të çdo sezoni, çdo bashki duhet të ketë sasinë e kripës minimumi për me bakë riposin. Janë disa situata që jo gjithkund mundet për me nërhy fadoma. Banë edhe modam, pa me nërhy, edhe prish rrugën, edhe nuk zgjidh gjatë. Në Iball që ishim deri tashi, aty kemi më tepër ngricë. Dhe në këto situata ngrica më shumë bën punë kriposja se sa zhvendosja, se është akull. Mos t'i lëm situatat që të precipitojnë. Ishte prefekti e qarkut Shkodër, Majlinda Angoni. Këtë javë, rreshtjet e shiut dhe dëborës në Shqipëri do të ndërpriten për t'i lënë vendin temperaturave të ulta dhe ngricave. Vendi do të ndikohet nga kushtet qëndrueshme atmosferike, me mot të kthjellët dhe kozgjate të orëve me diell, por temperatura të ulta kryesisht në vlerat minimale. Kjo e hënë është dita më e ftohtë e muajit janar, ndërsa termometri në zonat malore pritet të zbresë deri në -11 gradë Celsius. Sipas parashikimit të shërbimit meteorologjik ushtarak në Bajramcur, termometri do të zbresë në -11 gradë Celsius, ndërsa vlera maksimale do të jetë -1 gradë Celsius. Temperatura shumë të ulta do të regjistrohen në Kukës, Peshkopi dhe Korçë. Era do të jetë me drejtim nga kuadrati i veriut me shpejtësi mesatare 1 deri në 8 metra për sekond, ndërsa përgjatë vijës bregdetare fiton shpejtësi nga 10 deri në 17 metra për sekond, me valzimin në detet të forcës 2 deri në 3 ball. Pritet prania e ngricave të forta në akset rrugore, sidomos në relievet malore. Nuk do të mungoj as prania e mjegullës në orët e mëngjesit në zona luginore. Edhe në Kosovë parashikohet moti ftohtë, temperaturat minimale do të lëvizin nga -13 deri në -8 gradë Celsius, ndërsa ato maksimale nga -1 deri në 3 gradë. Mund të krijojnë kushte për mjegull ose vranësira të ulta përgjatë luginave dhe zonave të ulta në orët e para të mëngjesit. Era pritet të fryejë lehtë me shpejtësi nga 6 deri në 17 km në orë. Në Maqedoninë e Veriut moti është i kthjellët dhe shumë i ftohtë. Gjatë ditës pritet diell dhe vranësira të vogla lokale. Temperaturat minimale do të jenë intervalin nga -18 në 8 gradë Celsius, ndërsa ato maksimale do të arrijnë nga -3 deri në 5 gradë. Në Shkup dhe Rethina, moti do të jetë me mëngjes të kthjellët dhe shumë të ftohtë, gjatë ditës me diell dhe vranësira të vogla lokale. Temperatura minimale do të ulet në -13 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë në 3 gradë Celsius. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.